Al me zonin Albion, ati ndrujmë një dy-tre lafe me ta, a? Përshëndetje Albion. Përshëndetje Milad. Faleminderit shumë që erdha, a? Gnaci. Gnaci. Çka ndodhe? Kjo atmosferë e mirë, a më ram? Shumë, sidomos me zërin e performuesës së parë, të cilën do ta zbulojmë pas pak, ose shikuesit do ta zbulojmë përmes pamjeve. Por mbrëm kinemaja Jusuf Gërvala në Pej, në terminet e saj nuk shfaqin ndonjë film, sepse aty pra në skenën e saj nisi festivali Peja Jazz. Është edicioni 4 me rallë që po nisë në këtë qytet, në fakt veç ka nisur në këtë qytet, edhe vërej që shumë njerëz ishen shumë të interesuar që të ishin prezent, sigurisht që ka qenë hyrja me bileta. Kjo është e mirë që me bileta ka qenë. E vërtet se. Zakonisht koncertet e festivalit të cila përmbohen, po shkojnë fala, se që këta njerëz që organizojnë këta, duhet me pagu edhe ata artista. Është një ekip i tërë, kështu që sigurisht që duhet edhe me ishë përbly për punën të cilën e bëjnë. Ka fillu pra me artistën të cilën po e shojmë edhe në pamja, është Fjollë, ca Robeli... Shani veç pak, zoni, veç pak, se i kena edhe një pjesë më kështu veç pak. Por nuk është e vetëm ja performuese kjo, sepse aty do të ketë artist edhe ndërkombëtar, për të cilën më shumë do shta do të nga të regoj edhe Vita Kasapulli, e cila është pra zyrtare për komunikim në media. Sa është bileta? Dikun, nëse s'ka bëj, 4 euro, nëse nuk ga bëj. Nuk është shumë. Nuk t'jem gabim, jo është pak. Nuk është shumë, kështu që gjithë jo që e keni vikendin off, atëre keni mundësi... Gjerëma 19 nëntorë. Po, keni mundësi me shku në qytetin e Pejës edhe me ndjek. Kine moja, Jusuf Gërvala ishte. Po, pikresh në qytetin e Pejës. Ok, qka ka në ditët në vim? Në të regon Vita. A, edhe Vita, Vita. Mbrëmje në ardhshme, dhe të kemi artistet iraniano-austriak, Goldnar dhe Mahan, të dytë janë të njohur në skenën austriake, muzikore për gjazën e tyre bashkohor dhe eksperimental. Goldnar është vokaliste dhe violiniste, ndërkaq Mahan është në kitarën elektronike. Në mbrëmjen e tretë, dhe të kemi artistet tonë të dashër Sheki and Friends, Sheki Hoxha, basisti i njohur, me një përvoj të larmishme në të kaluarën e ti, por që edhe sët dhe ofrojnë së bashku një mbrëmje ritmike, arktuse, me një përzirje të gjazit, funket, të rokut, përbesoj që do kërcim nga pak. Dhe në natën e fundit vjen bateristi Ikiz. Ikiz është një baterist tërk, por që përvojnë e ti e ka shtrirë në Stockholm. A i fletë për përvojnë e ti, që është pre nga mosha 2 vjeqare, ka fillu me eksperimentu me pjata dhe pastaj ka vazhdu për me zhvillu talentin e ti në bateri. Shumë i njohë në skenën muzikore të Stokholmit dhe njëjtë për të dhe të jetë hera e parë në Kosovë dhe në qytetin e Pejës dhe një kësësht dhe bëj përmbyllën e festivalit të jazzit për këtë vetë. Kërë i këtujem në studio, ishte kjo Vita cila nga të regoj paka shumë se qka do të kemi në ditët në vjem. Mëram ishte, sigurisht, Vjollca Robel Mripa, që unë Mripa që një ashtu e këto se në gjopë i Robel kërë ka qenë. Kështë që është diqka e bukur, pas taj me 18 e kemi Shekin me Friends, pas taj e kemi edhe një band tjetër, vetëm pak në të gjej këtu, Ikizin i kemi, me datë 19, Ikiz, i cili është jashtëzakonshëm, sepse gjyshin e tij e paska post nga Stambulli. Po që shka atmosfera mëram, zoj i mrekullushëm, ka qenë e tijlë, dhe më tonë, në vitë. Po, pikresh për njësim, prej aty e milot, unë mbaj mend, fakt mirë. Ajo.
Po, pikrisht, me këngën ajo, po besoj që ka qenë viti 2002, kur kjo këngë ka qenë hit, jo veç në Kosovë, por edhe në Shqipëri, sepse atje ka fitu edhe, në fakt ka qenë hit në radio, në Top Albania Radio, dhe ka fitu çmimin e festivalit Video Fest, si kënga Best Rock Video. Kështu që Vjollcën nuk po besoj që shikuesit e kanë harrua, që ma pak zërin e saj të mrekullueshëm. Mbrëm ka njës, Vjollca kishte shumë emocionën, ndoshta që ka dikun rreth një dekade, nëse nuk gaboj, që nuk ka qenë tamën kështu si që ka qenë në këtë festival. Ashtë ajo me për këtë përbërje, po ka, e ka post performanca? Ka qenë në tëtë eks që e këmë përcjellë, është në gjarët të cilën fulin shumë personajë të njora, të cilët kanë qëfar të tregojnë për rukëtimin e tyre, kështu ndoshta i ka dikun 4 muaj që aty ka full, por këngën e parë të cilin ajo janisi është Burneshat, këngë kjo e cila flet për një grua në malësi, e cila ka sakrifiku vetën e saj për shkak që ka dasht me u bu një burnesh edhe mos me i përfil traditën e fshatarve, kështu që kjo këngë ishte shumë interesante me dëgju për shkak tekstit që e kishte, por nuk ishte kënga e vetme sigurisht që Vjollca e ka këndu. Ndoshta një këngë tjetër të cilën do të mund të dëgjojmë, është kënga e tretë me Roale, cila i dedikohet dashnisë. Dashni, dashni. Pra ndaj edhe e kom përzgjell që ndoshta me shikuesit me dëgju bashkë. Hajde për dëgjojmë, edhe pastaj eftojmë, ndërku eftojmë edhe djelzën e cila na vjen në këtë mini dyqanin këtu që e kemi hapë në ora 7.